në cilësinë e përfaqësuesit të kuvendit, në cilësinë e mëparshme të kryetarit të komisionit hetimor të kuvendit, gjithashtu të deklaroj dhe kemi paraqitur pranë gjykatës apelit kërkesën për ta rishqyrtuar dhe për të arsyetuar se Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Tiranë nuk ka kryer asnjë prej veprimeve domosdoshme hetimore përpara se të arrinte në këtë vendim dhe se akti i gjykatës Rrethit Gjyqësor Tiranë është i pambështetur në ligjin procedural dhe atë material në zbatim të afateve procedurale të depozituara në akimin e gjykatës apelit Tiranë dhe duhet ju them që janë në kundërshtim me vendimin 24 i parë 2019 akti për pushimin e procedimit penal numër 7340 datë 19/9/2007 për veprat penale të sipërcituara. Dua ta sqaroj opinionin publik se dosja Qes është një prej dosjeve më të rëndësishme, por dhe më të zeza të korrupsionit në Shqipërinë.